Shkëlqimin e dikur e ka humbur, por shpreson që një pjesë tasa e krenarie si stacioni vetëm hekur lorën dërkomtari Shqipëris të rikëthehet. Indërtuar 33 vite më parë, këj stacione ka ruajtur simboliken e ti, dukovën në dispozicion të biznesit, volumi transportit madrave me tren nga shtetet ndryshmet të ndryshmet e Europës është mesatarisht 7200 tonë në muaj vëret interesimin në rritje i biznesit shqiptar për importimin e madrave në linjë hekurullore, pasi i e transportit është shumë me ullet se sa në rukë të tjera, thot Eduard Haji, shefi njësisë e biznesit të madrave. E shqiptar ka kostet ullë dhe për dit, po pretendent e ullë prapë shmimet. Një vagon kushtën sa, sa 10 kamiona. Pra ne e, e ka precedur letrash dhe dokumentacionit shumë Shumë matë vogëlë se sa kamionit dhe trektartë janë dishëm si me trenë është më e lëvërdishme. Po rrisim kapacitetin me 7200 tonë në, në muaj. Haqje thot se ngritja stacionit hekurullor të përbashkët Shqipri Malizit të uzë është mjafti favorëshëm për qarkullimin e madrave. I këti mendimi është edhe shifi stacionit hekurullor të bajzës, Sherif Brahaj, i cili thot se shkurtojnë në maksimum koa e procedurave, ko qëndrimi vagonve në stacionet të tjerë. Livizja madhit nga destinacioni, në destinacioni, nga nisi, në pricin, është shumë me shpejt. Sepse orë qëndrimet e trenave në stacionin e tuzit me përpara dhe në stacionin e bajzës, ishte dyher me madhe. Sot, kryhet një kosisht. Kontrolli policior, kontrolli doganor, zhdoganimi, dhe madhe shkon më shpejt të kërkesa. Brahi thot se për shpejtimi investimeve për të një më linjen hekurullore nga bajza në dretim të vores është të domozoshme, pasi kjo do të kryon të kushtë të përritin e shpejt të qarkullimit madrave. Perigoni si shqyët në hekurull nga, nga bajza në Elbasan, është të dëmtuar, travirësat janë të kalbura, janë të degradura, investime në këtë dretim ka pas shumë të pakta, ma shumë, ma shumë investime kanë të kënë për të amajtë në gjendje, në, në, në të hapur e shqiptare, por jo për të siguru e standarte për një shpici maksimale, faktën duhet të ja jetë shpicia 67 km, në Lvizë me 35, Po për këtë arsyet Lvizët me 35, sepse e, cilësia e kurunës është e hullët. Me fillimin e aktivitetit të stacionit të përbashkët hekurullor në Tuz, stacioni Bajzës ka detyrimin që të bëj formimin e trenave të transportit ose si quhet ndryshe, sistemimin e vagonëve që transportohen nga lokomotivat e Malit të Zi, ndërsa pas datës 10 dhjetor për një vit janë lokomotivat e palës shqiptare, ato që do të transportojnë edhe vagonet e trenit në Mal të Zi.